Përshëndetje, mirë se erdhët në kuzhinën time. Sot do të kemi një video shumë të bukur. Unë do t'ju tregoj një mënyrë shumë të thjeshtë dhe të shëndetshme për të bërë pancakes. Dhe këtë herë jo pancakes me vezë, siç kemi bërë edhe në një video tjetër, por një recetë komplet ndryshe pa vezë dhe me shumë pak përbërës. Unë përbërësit i kam në tavolinë. Do t'ju them edhe sasinë, se sa do të hedh dhe çdo gjë që do të përdor. Por si fillim dua t'ju them që qëndroni këtu sepse sot motra ime do të zgjidhë një nga ju fitues nga komentet që keni bërë pra tek videoja para kësaj, ku ne arritëm 50.000 subscribers. Kështu që qëndroni këtu, nuk e di nëse do të jetë në mes ose në fund të videos, të shohim. Por si fillim, nisim me recetën e pancakes. Si fillim kam marrë një tas transparent që ju t'i shikoni dhe përbërësit. Kam marrë dhe këtë rahësin elektrik, por ju në qofë se doni mund të përdorni një rahës manual, pra ose një pirun për t'i përzier këta përbërësit, është në dorën tuaj, unë thjesht do përdor këto për ta bërë masën e brumit sa më homogen dhe dalin edhe më mirë ashtu pancakes, kështu që pa humbur kohë fillojmë. Atëherë, si fillim, do të hedhim kos, kosi është nga Girofar, më pëlqen shumë ky kos, më duket shumë cilësor, pra që kur kam ardhur në Shqipëri përdor këtë kos. Ndërkohë ju po e shikoni edhe në peshore që ne kemi 125 gram kos. Vazhdojmë me përbërësit e tjerë. Qumësht, do të hedhim 250 ml qumësht, qumështin unë e marë Alpsko. Nëse ju pëlqeni ndonjë qumësht tjetër që përdorni në Shqipëri, ma komentoni te komentet që të marr një sugjerim nga ju, por deri tani unë po përdor Alpskon. Gjithashtu do të shtojmë edhe 80 gram vaj floriol. Do të shtojmë edhe sheqer 40 gram. Si fillim do t'i përzijem këta përbërës. Të përzijem me kujdes në mënyrë që të mos bëhemi pis këtu, por dhe po bëm s'ka problem se në kuzhinë normalisht kur punon do bësh e pis. Do të shtojmë gjithashtu dhe 230 gram mjell. Unë mjelin e marë Diamond ose Diamond, që e një si të doni. Dhe do t'i shtojmë edhe nga kjo Dr. Edgar, pra baking powder, frurës të mërësirash. Kjo është 12 gram, do t'ja hekë të gjithë. Ju mund t'i hidhni 8 gram dhe në 12 gram, jo më shumë. Që ose keni 16 gram ose 18 gram atë paketë, kërë një dhja një gjysmë. Edhem të të mjeli, me përzim pak shumë. Dhe i shtojmë tani të kjo masa këtu. Shtojmë njërë pak, pastaj pjesën tjetër. Tani hedhim dhe masën tjetër. Në qofë se ju e gatuani këtë recetë, pra në qofë se bëni pancakes, si që po i bëju, pra në këtë mënyrë, më dërgoni foto tuaja në Instagramin tim e jo ma vispësh vlogs në mënyrë që unë t'i postoj të gjitha në Instagramin tim. Që që ju mirë pres, bëjeni pancakes edhe më dërgoni foto. Ja si duket brumi, ndërkohë që unë do të përdor edhe këtë garushten në mënyrë që të bëjmë pancakes në tigan. Kështu që shkojmë tani tek tigani. Atëherë, vetëm ajo që na duhet tani është një tigan. Dhe gjithashtu gjalp, unë gjalpin e përdor këtë të zepës. Më është dukur shumë i mirë dhe e cilësor. Dhe do e ndezim sobën dhe më pas do vendosim shumë pak gjalp. Zjarin do ta vendosim mesatar, pra jo shumë të lartë dhe jo shumë të ullët. Gjithse keni deri tek 9 tasiun, mund ta lini te 6 ose te 7 sobën. Tani ndërkohë nxehet soba, ne do të vendosim gjalpin në këtë mënyrë. Thjesht sa të shkrihet pak tek tigani, pra nuk duhet shumë gjalp. Unë mendoj se është mjaftueshëm me gjalp, por nëse ju mendoni që keni hedhur shumë gjalp, do të merrni një letër kuzhine si kjo dhe mund ta fshini pak tiganin që të mos ketë shumë gjalp. Tani që gjalpi është nxehur dhe tigani shumë i nxehtë, ne do të marrim një garushte me brumin që përgatitëm. Brumi duhet të jetë kështu, nuk duhet të jetë as më i hollë as më i trashë. Dhe thjesht do ta hedhim pra një garushte dhe ajo merr formën rrullake vetja, shikojeni tani në video. Në momentin që kryojnë këto si vrim katë vogla, si bulza, s'kam si t'i shpjegoj, ju duhet ta ktheni nga ana tjetër, më shumë se një minutë mos e lini. Kur shohim që janë krijuar bulzat, e kthejmë nga ana tjetër. Dhe pankeku është bërë shumë mirë edhe ngjyra, do t'ja tregoj edhe nga afër. Dhe me sa duket pankeku është gati, e skuqur mirë nga të dyja anët. Dhe vendosim tek pjata. Kështu do veprojmë edhe me gjithë brumin që na ka ngelur,
do vendosim qarë të shikani dhe më pas nga një garushte, prum, edhe do i bëjmë të gjithë pancakes edhe do kthejmë sërish këtu t'ja tregoj në fund rezultatin. Pancakes janë gati, këtu është për një person, rreth 4 pancakes. Dhe duhet të them që me kaq brum sa përgatitëm, bëhen rreth 8 ose 9 pancakes, kështu që për 2-3 persona është ok. Unë kam zgjedhur që pancakes t'i shoqëroj me lulëshqyrë, mjalt dhe arra, sepse më duket mënyra më e shëndetshme për të ngrënë kështu, por ju mund t'i shoqëroni me Nutella, por bëni shumë kujdes, shumë pak, ose më mirë fare, dhe mund të përgatisni njësoj si unë, dhe pa unë kërkohë filloj, do t'i hedhim mjalt, gjithmonë mjaltin do t'a hedhim me një mjet truri dhe jo me luk, sepse ju kam thënë që metali i humb gjysmat e vlerave të mjaltit. Kështu i bëm të gjithë pancakes. Gjithashtu do të shtojmë lulështrydhe, i kam larë lulështrydhe dhe më të presim në forma si të dëshirojmë. Kaq lulështrydhe mjaftoj, ndërkohë do t'i shtoj edhe arra dhe do shkojmë tani me vrasë të zgjedhim fituesen e 50.000 djegës. Shohim se kush fiton dhuratën dhe më pas kthehemi këtu për të provuar pancakes. Tani është momenti që ne të zgjedhim fituesen e 50k subscribers, kështu që siç u kishim premtuar, Anxhi do ta zgjedh. Unë tani do shkoj te komentet e YouTube-it, edhe tek videoja ku kanë shkuar mbi 600 komente. Si, unë do e zgjedh me sy mbyllur këtë? Po. Anxhi të zgjedh një koment duke mbyllur syt dhe unë thjesht do ta bëj te komentet kështu. Dhe Anxhi do ta prek një koment. Gjithsesi do t'ja shpjegojmë tani edhe ti besoj se e kupton, por do ta kupton. Po, çfarë quhet kjo metoda me sy mbyllur? Nuk e di. Metoda si, ime. E Jonas Method. Do i mbyllësh syt edhe do më thuash mua ndalo. Në momentin që të më thuash ndalo, unë do t'hap telefonin. Normalisht që shikosh asaj pa mes mbyllur, do e vesh gishtin tek një emër, sa do mund të jenë 3-4. Ti do e bësh swipe. Po, unë do e bëj kështu, ti mbylli syt. Mhm. Ti mbyll tani. Po. Tani gati janë që 1, 2, 3 unë do nis. Okej, okay, vazhdo. Vazhdo. Ndalo. Atëherë janë rreth 4 vajza këtu, kështu që ti tani duhet të vesh gishtin tek njëra. Sile dorën këtu? Ekrani është diku këtu. Kështu që pak më poshtë bere gishtin, po. Këtu? Këtu? Okej, okay, dale. Është kjo vajza këtu me emrin Kristiana. Atëherë do t'ja lexojmë dhe komentin Kristianës. Çdo video që edha motivon, shpresoj që sa më shpejt vesh 100 të 60, të dua shumë, je preferuara ime forever. Më trajë të shumë mirë dhe qeshur, ashtu t'jesh gjithë jetës, love you. Love you too, faleminderit. Dhe Kristiana më kontakton në Instagram e Jona Visport Vlogs, që të komunikojmë dhe të tregoj se çfarë dhurate ke fituar, ndërkohë unë po e bëj një screen Kristianës. Kjo e paska merituar se e ka thënë edhe fjalë të mira për mua, kështu që. Kështu që Kristiana me këtë Kristiana foto profili që ke në YouTube, do ma ndërkosh dhe në Instagram foton që e ke ti këtë profil, pra që e ke ti këtë account edhe je fituese urime. Ja, pra këto janë pancakes që unë do t'i provoj tani, duken shumë të mira në sy, por të shohim si do jenë shije. Dua të them që shija është perfekte, gjithashtu dhe brumi është pjekur perfekt, shija është fantastike. Nuk më ngelet gjë tjetër, vetëm se t'ju them përgatisini, se do ju pëlqen shumë dhe bashkë të shihemi në një video tjetër. Ju dua shumë të gjithëve, paçim.